është interesant, un kam kur kam filluar me promovatë kanë qenë për shemb dhoma e Michael Jackson. Ma më ka zgjat 4 vite renovimi. 15 vitet e para kam punuar kanton Argao. Argao është un kam qenë 25 kilometra pe Zürich. Okay. Pak më provincë nuk ka qenë. Atë kam bë si shkollimin elementar për ndërtimtari, pastaj kam bë edhe shkollat në altë ndërtimit. Po në 2003 kam vendosur me hynë pak rrezikut, me provu Syrien, do më thonë ashtë ajo... A, ka luve në Syrien? Po, ashtë a mundësia me e madhe që tipet në profesion për me... me po dhe me sfidu vetën, në fillim ka qenë ndoshta ajo dëshira. Mm-hmm. Po, kur kam fillu atë, mu ka ofru mundësia, për shkak se kompania shumë e madhe, i banë gjitha punë, do më thonë edhe tunele, a një pej kompanive po. Më të më thonë në Syrien, në Zvicër. Po. Edhe më mundësu, më dha raste me bënë këto renovime, do më thonë këto objekte, mm-hmm. edhe aty fillova. E kam pas fatin se nuk është gjithmonë pse ti do, nëse pse ti mundesh, ose pse i ki aftësit, po do të me pas pak fat që kompania ku jeti merë edhe objekte që janë një rasit ose një dveçanta, e na kishim fatin që në Cyri këna bënë disa gjona vërtet. E, të regona pak sa është e vështirë, se kur i din me objekte që janë me qindra vjetra, atëherë, kur e merë për si, për me e rekonstruktu ose me renovu, është një përgjithësi shumë e madhe aty. Unë kam pas detyrën, ose kompania jonë, mm-hmm. me ekzekutu. Na nuk kena projektu. Po, vishë edhe ma e fështira ekzekutimi. Po, ja ma e fështira se ti e merë përgjithësin, gjithë gjithë që prejkë me dorë. Po, dhona, ja. Po, staj, mirë po bashkëpunimi, do më thonë, me partner tjerë, mm-hmm. arkitekt, ingjinerë, pronari, ose ai që është punëdhënësi, bashkëpunimi me gjitha ata, do më thonë, ta mundësën edhe realizimin optimal. Po, e kjo është ajo në Zvicrë, ndoshta që funksionon mas mirë, do më thonë, si ora e Zvicrës. Po, si ora e Zvicrës, po. Në vijë gjithë shka. Po, unë edhe nga natyra kam qenë gjithmonë kështu preciziteti është diçka, për shembull sot kur nisa, llogarita më qenë këto 15 minuta para kohë e jo mas kohë. Disa gjona që këtu i shoh nga një herë dhe më vinë kështu, po në Zvicër në kam su kjo. Besoj që po. A dhe se kjo është, që po thosh 15 minuta ma herët planifikam, vjen gjysore ma vonë. Besoj që po se unë e nisë në peja saj, do në qëka është e rëndësishme. Mm-hmm. Njerëzit, e vendi, do në vendi që kemi na, ushqimi, ku dion, po se do mos të njerëzit nisa nga jo që rrethi social, njerëzit e mirë, miqët e mirë, ata e vajnë venin. Pa, tjerat mundosh Më ja, adaptu, a? Më adaptu, po. Për që s'ka të keqa, ja bjen pak e bën një beras për shemë. Qashtu. A të kujtohet, sa ka qenë, cili objekt ka qenë maj vjetëri që keni renovu? Ashtë një hotel Grand Dolder. Mm-hmm. Ashtë, që me thonë, që këtu që kemi në Prishtinë kodrën e djelit, atë ja një kodrë Cyriberg. Ashtë okay. pak e ngritën një bicitet. Aja është, ka qenë objekti i 1.000, sakt u hapë 1.901. 1.901? 1.800 e diçka, ka fundi 1.800, ka fillu më ndërtu edhe me 1.100. E ata kemi bërë për 2004-2008, ma më ka zgjatë 4 vite renovimi. Se u bërë renovimi i objektit që ka qenë, mm-hmm. në nëmbrojtje. Është interesant, unë kam, kur kam fillu me për mua të, kanë qenë për shemë dhoma e Michael Jackson, i thëshin. Në fillim kena mendu, unë kam mendu që i kanë qujt dhoma të ashtu. Pasta e nga kanë tregu që kanë, ka qenë dhoma kur ka pas koncerte në Cyri ose në Zvicër, u vendosë atë. Na dho. Po. Ka pas edhe emra tjerë, kështë të njoftën. Ajo u rujt, plus ju kanë shtu edhe dy pjesë, dy krah. Bile, atjen edhe si krah ju në qujtë, më thonë, njona ka qenë golf, e tjetra ka qenë shpa, të më shpajo edhe pjesa ku kanë po edhe shpa për këto që ka
piscina, po diun, artin. Spa. Po edhe në anën tjetër ka qenë ajo golf, për shkak se ka qenë edhe kjo pushe e golfit afër. E tregom tash në një objekt të tillë. Ndërsa një objekt që janë shumë i rëndësishëm për mua edhe shumë i veçantë ka qenë i ndërtuar 1915-ën. Ka qenë e vendosën, ose ata e ka ndërtu banka me vjetër e Cyrihet, privat bank, e 1700, mos ka po 75 duket. Do më thonë, bank është... loj, po, aja ka qenë, e ka pas atë i qendrën, aja ka ndërtu 1915. Pasat, masaneja e banka ushit në tjera banka, ka kalu në banka tjetër, bila dhe banka që e ka ndërtu në fund nuk ekziston banka, ka kalu në tjetër, po si objekt. Kam bejt. E, kam bejt, ajo, edhe e kanë renovu. Po, e veçanta e kreta soj ka qenë kjo, kuj kanë trezort. Po, ajo kam bejt një me një që shka qenë.